Kristo dhe do të jetë anonime. Alberta, përshëndetje. Ju përshëndes, Kron dhe Johona, ashtu si që edhe ti e the, më ndodhëm në Dragash për të folur për një ngjarje të rëndë e cila ka ndodhur gjatë këti viti në prill, dhe Kadri Qusaj është një plagosuri i cili u plagos nga ish dhe në që ti Omer Muhameti. Por, për të folur për të dhe për detajet e tjera, si fillim, ndoja që të flisja me bashkëshort, ish bashkëshorten në këtë rast të zotit Omer, për dhënë detajet e saja, si ka nisur e gjithë kjo marrëdhënie, e më pas ku ka përfunduar i plagosur baba i saj, zoti Kadri. Me lejo që të falenderoj shumë për këtë intervistë. Faleminderit edhe juve, ju përshëndes. Une kam qenë e martuar në vitin 2013, jam martuar me Omer Muhametin. Gjatë martesës, kum pas gjithmonë probleme, kum pas gjithmonë dhunë fizike, psiqike, nuk në shkoj kjo martesë, dhe e fundi, 2020-ën, më ka rrejhur, më ka rrahur, ka është të dhunë ndaj meje, edhe ka rrë babi më ka marë, edhe me ndosa për më dhënë fund kësaj martesë. 2020-ën e kam hapë rastin polici si dhunë në familje, po Omer Muhameti nuk dëshiron taj që të divorcon të janë nga unë. E kam hapur procesin gjithësor, ka shkuar londa nga fel, dhe ka ardhë puna të ndarja. Sa ko kishit që nuk shkonit mirë me njëri tjetërin, apo në të shënë si përkeja? Gjatë martesës, kam bashkëtua me atë person 7 vjetë. Gjatë këtyre 7 vite ne keni pasur vazhdimisht dhëmë psiqike dhe fizike? Po, kam pasur dhëmë psiqike dhe fizike. U ka një personi jashtëzakonisht i keq, edhe atë puna me e damës. Tani, atë mas dikura, 2022 të një anë pishër kërë në rizimi, për gjukatës apelit, kur besimin e thmi një sumeja. Ju e një edhe një vajzë. Po, ka një një vajzë. Sa pjeqarë një sumeja? E një ka 10 vjetë, 10 vjetë ta shi banë. Familja juaj ishte në djeni gjatë kësaj për ju dhe 7 vjeqare që ju kishit dhënë psiqike dhe fizike ndaj? Jo, familja i me ka marë dreshë në fund që e këmë pas dhënë psiqike dhe fizike. Se nuk ju kjetë rëguar me vërbarë? Nuk ju kanë rëguar se u në vëtë e kamar me dhe. Okej, duke se Teresat sistemojemi edhe me linjen me Albertën, do t'i kryojmë pak apsirë që t'bëhet gati teknikisht. Pra, jemi i kështu sot në Dragash, ku Alberta pra në vetës ka dhe personin i cili beti në fakt i plagosur, është baba i vajzës, e cila në këtu momente dhe fliste në kushte anonimiteti, baba i vajzës është Kadri Qusaj, që ngeli i plagosur vetëm muaj më parë në Dragash. Pra, atje dhe është mbajtur në gjykatën e Prizrenit dhe është mbajtur seanca fillestare në rastin e të pandehurit Omer Muhameti, cili akuzohet për vrasje në tentativ dhe për armbajtje pa leje. Pra, vajza e zotrit Kadri Qusaj ka qeni martuar me këtë person dhe si pas prokurorisë së Prizrenit, i pandehurit dhe prat penale i ka kryer më 26 prill të këtë viti, ku si pas prokurorisë kishte tentuar që ta vriste Kadri Qusajn. Rasti pretendohet të këndodhur në afërsi të gjykatës së Dragashit, ndërko që pas, duket se tashme e kemi gati, Alberta, pak të poja dëgjej zërë nga distanca, por me gjitha të derisa të marim konfirmimin edhe nga regjia, nuk ja kalojmë linjen. Duket se Omer Muhameti ka qenë duke hyrë në seancë për besimin e fëmijës me ish bashkëshortën e ti, dhe aje kishte kërcnuar këtë të fundit me fjallën kemi hinë në tokë dhe duke sharë dhe kemi pa kush jam unë e kush jeti. Pra, këto fjallë ja ka dhenë Omer Muhameti ish bashkëshortës e ti, që në këto momente është duke intervistuar edhe kolegja unë Alberta. Atër Alberta, linjet e ti, sërish, besoj që kemi zgjitur qita të lashët sa i përket aspekti teknik. Bashkëshorti juaj, gjatë kësaj periudhe juve, ju ka vëzhduar dhe si ka qenë kjo hezitim ndaj prindërve që ju mos kjo të rëgonit? Ju tha që prindërit juaj nuk kanë qenë dakord me këtë lidhje? Po, a unë jem kam e përsnu me të
i familjes ti, ku më kanë thonë që ti fjallin të onë s'lush me në onë, se ti le vllaznit në kolikës, edhe gjithmoni e kanë dhe një frikë për mos më ardhë puna se ku ndi që vjen puna qëtu se o tonë një njëri, si që kishtë jo normal. Se e ku ndi që ka marrë puna dini të brasja ose të diçka ma ma. Po, shkruj sa, vëzdajt e emisionit vitë. Me 26 prill 2024 e kam pas procesin gjyqësor për besimin e fëmijës. Para se ti kip të procesin gjyqësor, si e mori vesh baba juaj që ju nuk doni që tjetonit më me të, kishit dhun dhe gjitha këto? Unë nuk i kam thonë zbo babit hiq që kom pas dhun në vit. Ishte ditë e prekte me 6 nëntor 2020-ën. E kum thirë babin telefonë dhe kum thonë hajde me medhë, kishe me atë me medhë. Dhe prindë, ka babin ka marë, babin i pukon dje një hiqë për rastin se që kam ka ndodhë mu, e ka marë vesh gjatë rrugës të ardhë për Dragash. Ja të rëvove dhe më thotë. Ja kum kalzua që kum pas dhumë pitim, ka rrejmë, ka përzoa me gjatë qikë, ka fa me reqitën hukë në delë dhejrës. Si e priti baba i duaj këtë? Baba i im, tha, për regu, tha, nuk shkon me zorë kur gjallë. Nuk shkon, tha, kur gjallë me zorë. Murë babi me këtë, erdhëm këtu në shpi. Kur erdhëm, ma ditë shkuam policime raportuar rastin hiqë. Ishte qika qëtu në dilë, ishte vikend. Dilën, tha, për shkoj, hajde tha të shpija, hajde në shpij. Thash që shmeartë në shpij, thash ti më përzume, e u shaken telefone, bërtitke, ta një babi i tha, jo, tha ti qiken tonë dhe më shmeartë me marra, qiken te me jo. Ta një edhe me babën e vetë, janë isi me bërtit, janë isi jo, ti hajde, unë e kumë po ajgare, që si pjallë. Tani, u këthejmë dhe ti ndërkoha, po? Jo, nuk u këthejma, unë e telefonoma policinë, se tani e më la mua e lykte qike me ma. Më lykte edhe këtë që shumë një avan se ishte vajza 6 vjeqe e vogër, firma policinë, e raportova rastin e aftë policinë aftu, ta shpim ka rrejmë, ka përzonë, ta shpim ka rrejmë, ka përzonë, ta shpim ka rrejmë, ka përzonë, ta shpim ka rrejmë, ta jo s'ki drejtë, ta më jadonë pa marë vendin gjykata. Tani shkuam stacion e hapim rastin, tani janë njësim procedurat gjithësore. Gjatë kësaj kohë e të karë kërcënuar? Po, me kam kërcënuar edhe kur e kam pasur urfëmbrojtja. Dy vjetë e kam vazhduar urfëmbrojtja, dy herja e kërcënuar me piti që e ka thri urfëmbrojtja, nuk është arrestuar, nuk është denuar, nuk e di me gjokë, do shta është denuar, po thamë mune, 300 euro që shkumë, që ishtë në ka atë një jetë që u denuar me gjokë, kështu me burtë, jo, tani mësë në gjithë mënë kemi pas kërstime. Më ka ardhë keqë për më jam mësu e kontaktin fëmija me babën e vetë, e ku më thonë, vija një telefon, një të pojnë qika me ty, për me hi pas në dashnim, se qika nuk e dojke hiqë babën e vetë, se e ka pa, që shumë ka më fletu e mu, që shumë ka re, që shumë e ka pa. Ka qenë prezente në rastë të kërë. Gjithë mënë dhunë, për ka shkartua e ndaj meja, qika hokë po në gjithë mënë. Se nuk e ka qyraj që fëmija e munaraj, si ka interesu është kush është, dhe nësi mi gjallarë në ose dikush që u kanë janë, për kam shuve, apo kuptam. Gjëtë këtyre 4 viteve, vajza nuk ka pasur asnjë kontakt, apo e kam bajt kontaktin e fëmijati? Unë e kam respektu e urdhërin e gjykatës, që shë e ka taktu e gjykata, bizakim dash me bo edhe ma shumë, për me pas një kontakt me babën e vetë, se më ka arru dhe mu keqë, pi qikës, pëse mu rritë pa babë, po aj, jam lefë qikës telefonin edhe jam iksi, nuk folke me qikën për mu që ma alë, mu knaqë me bladin e vetë, pa e qirë dhe mu që shme më kërsnue. Mu, i kom edhe në qëzimet, ku e kom në qëzuet, të thonë, kom arru me në vranë, të ushatë, të bërtitë, tani edhe gjatë kontaktit, kur e mirë me qikën të shpia vetë ati që nga pas dyhe një apë, një muje ka pas, tani mësona që kam ndryshruve vendimi që katës, e ka kërsnue qikën, ja ka kalzu altion në 15 fëshek, i ka thonë komentar nga mamin, dajot, gjyshin,
I ka kalzuhet qipe. Vajzës së mitur, ja ka thonë gjitha këto? Po, ja ka thonë të gjitha këto. Edhe qika gjithmonë dhe stresume, gjithmonë ja barke gajle, thëke, qush me shkua une me pas kontakt me to, kuraj po më kërsnon, kuraj qka po më kalzon, ma mos më qote aj se une ko me bytë vetin, ka i ke qika, ku pas shumë problem, su me bitë qa qike me shkua, thësha ju se do, se po banaj gade, se se ka pushë për një me, adin që une gjithmonë të jam muhe qike së do, se dhe, po që ka konë, dhe një si më radhës i në depresion, ma shojë pësimin, së mësoj ke, dhe që është më bo punë nga këtë katastrofë. Ndërko prindrit e ishë më shorti duaj, që farë thonin për këtë situatë? Po ata s'po di, s'ju ka interesuar mas shkorti aty me Fugjavit, se kur ka arë babi mu me parë në shpi, ata nuk kanë dalë asë me thonë që ka arë miki, me arë me thonë, ti foli, ma di shka, nuk e ta interesu e hiq. Edhe une i kumë thonë që unë me ty ish i në gjyq, në prezenca me familjes ti. I kumë thonë unë me ty ma, pa ata kanë thonë gjithmonë një ajtë gare, hajtë se kjo kthejhet, hajtë se kjo stanë zvanë, hajtë se s'kle ty e qështo, ma po këta. Nuk kanë menduar se situata mund t'i derin këtë pikë që ti nuk do t'kthejesh ma dhe nuk do t'jesh ma pjese dhunës fizike dhe... Po, që a kanë menu se unë e të t'ja falin, se një e nga ku falin, jem kësue, e kanë zjava këti, ja nuk kanë të më bërë nënën, e kena, nuk e kena lejnë ju e marë aksin policie, babi për më smarë, puna të e keqë, jam ka thonë, bi baba shko, më ka thonë, ka ndodhë rasin 2018, ku ja ku falin, edhe i ku përbi këtë kësa në të këqia, që mi ka bo, ka... Unë e këmë ndodhë atëherë të print, ka thimë telefon, të më bërti, të më fësha, të më thonë që fjallë të ndyta, dhe babi e qatë pi, qatë e pi 2018, e ka marrë veshë që unë e jam në presion për këti, jam rëzik për këti person, dhe pi qatë e këtë këtë ka dashë në mjallë babi, a e kanë zjarë atë të jam ka dashë në më bërë nënën, u kanë në prezencë nënë ati, baba, Nehajt Muhameti... Dhe në të rast ju nuk këni lejnuar policinë? Ka në aftë këtu shpi, jo, se këmë lejnuar, së këmë dashë në bërë malë, se jenë këthyre prapë, ja këmë falë gavimin. Tani babi ka thonë në po të jakë qikën, po mamës më ndodhë, jo një të është hera fundit. Po a janë isi pa kuna, lu stabilizohë, tani opet janë isi me të keqë. Janë isi me kërsnime, janë isi malë, në këmë ka shkruve në telefonë. Ma nuk të pështojnë asë vjerëja, kome të mytë ty me gjatë qike, ati gjithë kom... Kërse një me të dhe? E kom e dhe e faktin të e fakt. Qëpa fakt është kemi? E keni mesajët i keni? Po, e kom mesajën ku më ka dhe buë që s'ka në të pështu asë vjerëja, ka me arë baba, ka me të marë të lamë në gjake, që si për mua vite. Më ka shkruë, që si fjallë, tani mësë ndaj më zikura kë unë shkoba atje, pak ku stabilizohet, tani opet janë isi me keq, janë isi me narkotik, janë isi u kam burt, kësë disa herë, hajtë si po hingment, hajtë si po hingment, dhe që është e thonë, lejtë masa në të këqia hingment, vazhdoj jetën, për hatër qikës, po nuk ka dashtë, mu bo mirë, vetë nuk ka dashtë. Gjëthmonë ka shku ka keqia, gjëthmonë i ka prit keqës, edhe e të punë adeli qëtoj. A ditë me 26 prill. Për të ndërlidhur dhe me këtë që ti do thuash tani, baba juaj edhe pse në fillim nuk ishte dakord me këtë lidhje martesore, ky të mbajti këtu në shtëpi dhe të ka mbrojtur nga gjithçka, dhe madje për të ndërlidhur, Zoti Kadri, ju ishit edhe personi që u plagos nga dora e ish bashorti të vajzës tuaj, Omer Muhameti. Çfarë ka ndodhur saktësisht atë ditë? A ditë ne shkuëm në gjikatë atje, se kishtë në seancë, ishtë në koridorë aty të pritë, kur e jasë të mërpjetën dhe kësëlej, dhe im kërteshin advokatin tonë, aty me disa fjallë, aty bire i kemi në qëzimët, aty që e nga në snuhe, ta një hina ta mbredë nga unë ishtë në koridorë të pritë, a i bire të pritë aty a i në imi, më thejke, më nga ty, më kërsnon, ku më di që ato të pohët, Pesë, aty më hinë mërënda, kur hinë mërënda, atje fillur
ma qanë të unë veç e nisha zhurë, shame, vikame, atë e vetëm ajë folke. Nuk i kalonë këta me folë të kësnime, dikura e djeva qëllit. Ju përcenante edhe në sytë gjithë për një zhve? Jo, këta mërënda aty një salë të mëkonë, tani e qëllit dherën të jam qëjtë, e rëpati dherën banë, duhet për jashtë aty të usha, tora shkallë të pushtë, aty në pushimore në pa mu ka shi, edhe mu me durë, me ta po sharë, no? Të ashtu meta që ka me goku, me të hraku, edhe meta më ra aty. Kur dorën advokati jore dhe ajo prekurorja, gjyqtarja, dorë, aty në meta më aty. Ju thamë që sa po ju personal? Ju thamë da jemi të kërsu të ra, ajo tha... Cila ishte fjala atyre? Jënë rëgonet që mund me ju me i thirë ata, ata me ju me në dalë di në policijë, me ju mbrojtë. Ta shë advokati jem aty tha e tha, më shkoni ju të me dalë gjashtë, se ky edhe neve nga ka kërsnu mrema, edhe këtu ka kërsnu në juve, ky jo shumë personi rëzikshëm, do t'ja vem dhe dhe se pite treve njëri të ta hanë, dhe një pëllot, ta qështu më ta. Ta sa i pësa më të dili, pa polici, pa në shkatë, se i një të rezikëshëm, pas të rezikëshëm, edhe i një të rezikumë. Po, nuk ishe të sigurët. Po, na dorëm të poshë në koridor, a kjo advokati e kishtë edhe një seancë, që shto tha, një thash, e kom të edhe një seancë, unë ju më të dili, pa polici. Dorëm në koridor poshë, ai siguriti ja thim si mos më kërë hiq, që ajo asë nuk e ka nalë ato. Na për një për mdhim policis, jo thirë në vetë, na zëmë e thë jirë shabë di që të mëra thajmë. Edhe morëm na e thirë më një në dyshin, dy tri herë, ata përna lidhin me këta, këtu policia, për kush nuk lejë më rëmë të sigur. Ju e morët policin për të quar dhe i tek makina që t'ishim të sigur? Ja, njerë me telefon të e thirë, kura i siguriti tha, kom tha dhe një numër mobilit, policijës të edhe që ta më shpojnë në modë një qka. Kure thira më ta që po vina, mi në mua që po vina e 2-3 herë dhe ato thira, kur t'i kura erë dhe ta, po erë dhe në rrë kënatë, jo më një koridor të pojnë gjukatës. Erë dhe më dhe sa në hapën për keqë, rapë jo shëqënë, për me s'ku të edhomi të kërratë për policijë. Po, Alberta, me që jemi drejt fundit, të lutem që së është bajtur edhe një seancë, vetëm para pak ditësh, qëka deklaroj personi dhunues në këtë rast? Qëka ka deklaruar? Qështë bashkëforti i vajzës të uaj? Nuk e ka pranu fajsin, armë në ka pranu me që armë ati, fajsin nuk e ka pranu me qëtër. Edhe e shtonë të në prejë, shë s'kishtë të shushme e vajzë në aty u ka shumë regullë, se anë ta. Në konkret, edhe aj gjukon... Prokurori e disefa. E disefa, edhe aj u ka shumë korekt, shumë. Shumë ka përqyve njeri drejt, njeri mirë. Drejtë si, nuk ja kam këqyre onën e dikuj, po drejt ka pëllë. Po, dikë qysha e advokati ty në mund nërë se veç aj breke me shty, jo nuk e kam këtë... Nuk i kom kreta këto, nuk i kom ato, nuk i kom, ma pe ndërpresim, jos me ndërpresim, edhe mësë dhe ardhë punë i me ndërprej, se nuk e pranojnë ajt, fajsin, ta shmo kur në thirin se di. Po, a prisim komisia në të rast? Po, unë e prejnë drecia me alon denimin e merituat që shë e jep, ka në jeme që ta shë kjo ka ga, ma s'kam qa mundi, po mu kon që shkon puna mirë e lirë e mirë, mirë, në qasë e nuk shkon, atë i duhet me rritë në mbrojtës, ta shi, edhe unë e duhet në mbrojtë. Po, të në mbrojtë shkëtë i rritë, po, të në shkon ku i ki të shkon dhe në të tenë, po, jo, anë. Me që se jemi drejtë fundit për kone rëzruar për të blok, uroj shumë që personi në fjallë të marë denimin meritor, vajzës dhe mbesës, shëndet dhe gjithat mirat në jetën e tyre. Falim drejtë shumë dhe zotriot.
Faleminderit, me të vërtet faleminderit për të rrëfim dhe urojmë që ky rast jetë i fundit dhe me të vërtet rast shumë i rëndë me uratat më të mëdha që drejtësia të triumfojnë këtë rast dhe personin në fjalë të marrë dënimin e merituar. E mbyllim këtë blok të dytë për të rikthyer në fakt me një blok tjetër e me një debat të zjarrtur në studio lidhur me atë se çfarë qëndrimi duhet mbajë Kosova drejt Palestinës, a duhet ta njohë apo jo, krejt kjo në blokun e tretë.